الغروب është perëndimi diell. Dallojnë, po. El-ghurub është perëndimi. Ja dallon me shkuan të madhe. Lindja dhe perëndimi kur thoni bëhen me shkuan të madhe. Kur është, do thon lindja diellit bëhet vetëm me shkuan të vogël. Folën jo. Pra perëndimi diellit ndodh çdo ditë. Kështu që nuk ta jap ty një kohë specifike kur ndodh ajo domethënie. Prandaj perëndimi ose el-ghurubu mbetet ism, nuk është më fol, nuk është fol. Se sa jap kohën specifike. Ka raste, për shembull, një shembull i tjerë është el-ana. Çfarë do thotë el-ana? Tani, po tash. الآن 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 أصد أيش بيتسا أتاش تاني بو بو بسانا وقال الآن تاني apo tash. Kjo pra s'ta jep një kohë specifike. As të kalumen, as tashmen, as jep një kohë në mënyrë përgjithshme, kështu që nuk është folje. Mbetet në emër, ism. Pra është ism. Mbetet si emër, është ism. Al-ana është dhaf që pyte rëthanor, është rëthanor kohë, dharf është rëthanor kohë. Pra këta emra, këto fjallë, pse janë emra dhe jo folje? Pra arsye se kuptime o do më thënja tyre është, pra ato e japin vetëm kuptimin e kohës, nuk e specifikojnë kohën kur ka ndodhur, e japin kuptimin e kohës. Kuptimin e kohës, mënyrë përgjithshme. Kjo ishte vetëm sa më sharu që ndajnë tarmën, nëse veç hasnin kësi fjallë, o më thuni që na e kina marë ndryshe, e tash po na del ndryshe. Edhe pse çdo rregull ka preashtim, edhe në gjuhën arabe, mirë po në këtë rast nuk është preashtim. Këtë rast këto janë emra, nuk janë folje. Për arsye se nuk e dhajnë kohën, nuk e specifikojnë kohën kur ka ndodhë, do me thonja. Po japin kuptimin e kohës. Japin vetëm kuptimin e kohës. Mirë, kjo ishte pak si një lloj përsëritje e asaj që kemi marrë ndërsën e kaluar. Kurse tash do t'i marrim. Pra kjo ishte ndarja fjalëve në përgjithësi. Pra çdo fjalë në arabisht është njëra prej këtyre trive. Ose është el-ism, ose është el-felu, ose është el-haf. Pastaj është një ndarje tjetër që fjalë ndohen në xhamida edhe mushtaka. Xhamida edhe mushtaka. Tash vazhdojnë apo me mësime të reja? Vazhdojnë me mësime të reja. Me çështje me selet të reja. Po, ndarje tjetër e fjalëve, e shkruajmë po shqip. Në ndarje, që shme qëtë thonë. Një nëndarje tjetër e fjalëve është sa ton ndahen në e para është gjamide جامي دتون الى تياتر اشت مشتقاتون
katon. Po një në ndarë tjetër xhamide edhe mushtaka. Fjalëve, të cilat
kryesisht janë të ndryshueshme. Pse po thonë kryesisht? Ka do që nuk ndryshohen pikë këtyre fjalëve, po kena më marrë inshallah. Domethënë fjalë mund të vendosen në forma të ndryshme. Do më thonë, kjo të kuptohet, këto fjalë mund të vendosen ose të marrin forma ndryshme. Mirë, për asaj që e kena spiku deri tash, kush dhe më në kalzu këto fjalët, trijat, ndarja fjalës që është në arabisht, cila prej tyre është mushtaka dhe cila prej tyre është xhamida. Arabisht. Kjo është arabisht, është shqip. Arabisht emrat janë xhamide. Arabisht emrat nuk morin formën ndryshme. Prandaj themi shumica e emrave. Themi gjithmonë ka përjashtime. Shumica e emrave janë xhamide. Janë xhamide. El esma po. El esma. Emrat. Esma, jo, ajo është, po, ajo tjetër. Esma është e lartë, e ngritur. Edhe fjala esm e ka atë fjalë. Se ti përmes emrit ngritesh, dallohesh mes tjerëve. Kjo është kuptimi. Tani është edhe sema. Qa është sema? Është sema u? Qielli. Janë gjamide. Gjamide. Por dhe? Epitet në arabisht është sife. Cilësi, apo? Po, sifat. Atribut ose. Ose edhe nat i thonë. Nat. Nat është, për thonë që është të midhoni përshkrim. Në shumica emrave janë xhamide. Janë xhamide. Po shumica e emrave janë të pandryshueshëm, apo nuk mund të marrin forma tjetër. Kurse, shumica e foljeve janë mushtaka, qysh e kemi marrë ndesin e kalum, kur i përmanu format e darabe, disa pi forma, si përmanu prej. Po sa format i nëzorën vetëm prej, mas darit, i darbun, mas dar. Qa o konë mas dar? Burimi gjithësisht. Mirë po në teknikisht, ra e faljes ose, kështu shqip i thojnë emër foljor, emër foljor. Shumica e foljeve janë mushtaka. Qështu shumë si el fel, kujti kujtojt, el efalu, el efalu. Shpejti, o? El efalu. Jan mushtaka. Do më
disa foljeve mund të ndryshojnë dhe të marrin forma tjera. Ndërsa sa i përket el huruf, çfarë është puna me huruf? Ato nuk i nështrohet asnjë repetime, nuk i nështrohet ndryshimit. Prandaj për huruf nuk themi as që janë mushtaka as xhamit. Ato mbesin jashtë kësaj teme. El huruf mbesin jashtë kësaj teme. Po nuk i nështrohen fare ndryshimet. Do thonë se na tham shumica e emrave, po disa prej tyre mundem ju nështrohen. Shumica e foljeve ndryshojnë, mirë po disa prej tyre jo. Kurse huruft nuk i nështrohen hiç ndryshimet. Do thonë ato që janë huruf ato mbesin çashtu. Kështu që nuk i nështrohen fare, do thotë kësaj teme. Nuk kanë bën me këtë temë hiç. Ato jesin jashtë kësaj teme. A është e qartë? Kush ka diçka të mëshort, le të pyet. Po. Mirë po, është esëm i prej ardhur prej foljes. Prej foljes. Do thonë, qëllimi i kësaj që e tham deri tash është mi u kthy rajës. Do një emër nuk e ndryshon formën. Për shembull, pi darbetun tash nuk mundesh me nxjerrti emra të tjerë, forma të tjera. Te nxjerrët pi foljes. Do të pi foljes. Pi foljes, po. Për shembull, Khalid. Edhe Khalid do nxjerrët pi foljes. Emri njerit, po pi Khalid a mund është me nëzirë të forma tjera? Cilë është shambulli proje që pina emrave që janë gjami në rëmë? I marëm këto inshallah, po do më thonë emra që janë mështaka, është qëllë, që ndryshojnë. Jo, emra që janë gjami në rëmë? Krejt, emra që janë gjami, një shumica. Po cilë e përshambulli? Khalid, përshambulli. Se qëllime është vetë fjallë, asë i fjallë nuk tjep të forma tjera, nuk ndryshon. Shamë Khalidun nuk tjep të forma tjera. Kurse foljet tjepin këse forma tjera. Foljet tjepin, ndryshojnë foljet, vazhdimisht. Është darabe, jatë dribu, për shamë. Darabe është kalumen, jatë dribu është tashmen. Aj ka godit, aj godet. Pronë? Për emri pronor arabisht mund ai emri si emër met aty ç'është? Jo, Halidit nuk ndryshon. Ja. Halidit nuk ndryshon, po ndryshon për shembull për emrat. Po nuk merr ai për emri si për emër mbetet ç'është? Mirë, po vetëm i shtohet diçka. Do të thonë forma nuk ndryshon, po i shtohet diçka. Kjo është qëllimi i kësaj. Do të thonë ai nuk pson tjetër ndesh. Po në nivelin e parë, sa fit na do të thonë se foljet janë ato që ndryshojnë më shumë. Prandaj nëse ne jemi taft, edhe të Zot mi njohë këto gjëra që ndryshojnë më shumë ti, po që janë foljet, atë ne kemi mi ditë e kemi pas një uri edhe për ato gjëra që nuk ndryshojnë, ose ndryshojnë pak. Ai ka mundu me shkru, si do vi. Nivelin e parë të sarfit, ne do t'i mësojmë, ose do të mësojmë,
gjërat që folet janë ato që ndryshojnë më së shumti. Është e qartë për gjithë, kjo që e thamë. Pra nëse na jemi të zotë dhe taftë mi kuptu qëto fjallë që ndryshojnë më së shumti, atëherë ne kemi arrit mi ditë edhe ato gjëra cilat ndryshojnë më së pak, ose ato fjallë që ndryshojnë më së pak. Disa dietari kanë numruar ato folje cilat nuk ndryshojnë. I kanë numruar, edhe ju kanë dalë pravërsisht rastet. Shohen rastet syrësh, tet copa, tet file, tet fjallë, tet folje. Ju kanë dalë tet. Disa ju kanë dalë më shumë, disa më pak, po që atë të konsilët nuk. Na në shumë vësat do t'i marëm ato që musë më kërku shumë, po do të fokusohemi më shumë në fjallet apo foljet cilat ndryshojnë. Pra thot, tet në krahasim me folje tjera si janë kurgjo, kështë që në shumë për t'i mësojnë ato tjera t'kina mi kuptua dhe ato cilat nuk ndryshojnë, ose kina mi mësua dhe ato cilat nuk ndryshojnë. Po qëllimi është se nëse na kena njohuri për foljet edhe mënyrën si ndryshojnë foljet, atër ne kemi arrit me posetu qelësin e shkencës saj. Kur i dina qka është folje, pra bajna dalimi folje me emër, i ndajna, këto jenë folje, ta e në emër. Pasaj e dina mënyrën qysh ndryshojnë qëto forma, atër na ndore kemi qelësin e saj. Pra vetëm na në ujitit me qelë dherën edhe me hinë sarf, me hinë sarf. Ibn Maliku është shkenstari njëri i gjuhës arabe, që e ka një libër Elfia. Çka thot atë, e ka një poezi shumë të mirë, apo e shkruajna, edhe e përkthejna inshallah, edhe përfitojna. Donë edhe, kështu, përfitojna fjalë të reja, po edhe përfitojna kuptimin, dobin prej kuptimit të asaj që e ka thonë ai. Edhe thot, wa ba'du, فعل وبعد فالفعل من يحكم من يحكم تصرفه والبعد فالفعل من يحكم تصرفه تصرفه Jo, kjo është një dobi që e sjelloj. S'ka, nuk është definicion. E sjell disa vargje që Ibn Maliku. Ibn Malik. Në fakultet e këna pas libre në fina, Elfijet Ibn Malik. Po në Elfijet i bjen që i konë parafërsisht një mi vargje, cilat e ka përfshi sarfin edhe gramatikën e gjuhës arabe. Po në fond poezis që me pas ma le në zonë si me mësu. Edhe ka pas aty në zonë si në studenta, edhe ka pas kodë për shqiptarve, cilat e ka mësu përmensh. Edhe aj, kush e din këto përmensh, pasaj, i mjafton edhe shpjegimin me dëgjupi një djetari, edhe aj, do thot, një farë mënyre bëhet, ka që një gjuhtari fort. Wa ba'du fel fi'lu men jahkum të sarrufehu, jahuz min e logat il ebuabe vë sëgula. I shkuna një atrasht mas reshte, dhe pëse në arabisht, shkon njëherë një gjysë reshte, pasaj gjysë reshte tjetër. Po njëherë një pjesë e poezis, pasaj një tjetër. Po këtë së muna në zënë e në tabelë. Po që pishkojnë arashtë më sreshtër. Jehuz. Minë e lugati. Pasaj.
farfi fillim kërkon sabër, kërkon sabër. Mirë, do thotë, këtë këtu çka po i mësojnë ata, kënë më pas çka më na him punë më vonë. Don dobija kësaj çka vim mësojnë ata. Na shtan fillim pak është janë të mërzishme do definicione do ndarje, po më vonë neve na him këtu shumë punë. Me fol. Po. Vazhdimisht është me fol. Субола. Sarrufahu, çka do thot?
ndryshimin e foljes. Pra me bo foljen sarf, me ndryshu. A cili bat ekspert me ndryshu foljen, jehuz, mine lugati, jehuz është grumbullon, të bën. Prej gjuhës, e lebuabe, o subële. Gjitha dyrët e gjuhës, dhe më thonë, gjitha kapituit e gjuhës edhe gjitha rrugët e gjuhës. Pra na i që din foljen, me bo sarf, me ndryshu, me adhon formët e sojna, a i ka grumbullu gjitha dyrët e gjitha rrugët e gjuhës. Të në qëllimi është që shumicën e gjuhës të veç e ke mësu. Andaj sarfi është i rëndësir. Fehake nadhman muhitan bil muhimmi wa kad. Fehake thot kjo është merre. Merre ti, si ledzus. Nadhman i bjenë si formë poezie. Nadhman, me bani një diçka në formë poezie. Muhitan bil muhimmi. Merre këtë poezie cila i ka përfshi gjërat më të rëndësishme. I ka përfshi gjërat më të rëndësishme. Po kjo këto as janë fillim poezistina. I ka përfshi gjërat më të rëndësishme. Më ka t'jahvi të fasile me njës të hëthiru lë gjumela. Thot edhe ka mundësi dhe është mundur që ai cili njeh parimet lë gjumela, do thot gjërat në mjërë parimore, ai që njeh parimet, ai që njeh regullat, ai do thot kom arrit mi dit përfundimisht edhe detajet. Prandaj, na këtu në sartë do t'i mësojmë parimet, do t'i mësojmë regullat, e kur t'i tim parimet, atër kemi arrit mi dit edhe holësirat, kemi arrit mi dit edhe detajet. Kjo është kuptimi i kësoj. Jahvi, do thot, u kad jahvi të fasile me njës të hëthiru lë gjumela, është kuptimi, aja që e thanë drejtash, po, a ishë përna intereson ma shumë është kjo dy reshtat e pare. Dy reshtat e pare. Ai që din me bo sarf foljen, ai i ka grumbullu dhe i ka tubu dyrt edhe rrugt e gjitha e gjuhës arabe. Po për kërkthejnë ato shërë, në shohë. Do më thënë, çdo gjë që vjen pas, kjo ka wa ba'du, wa ba'du, çdo gjë që vjen pas, kushdo që bëhet ekspert. Pra kjo me bë hukum diçka, pra është me përkry ato. Prandaj Allah është el-Hakim. Allah është el-Hakim. Do të thotë që kur veprat e tina janë të përkryera, veprat e Allahut subhanahu teala janë të përkryera. Ai Allah subhanahu teala kur vendos diçka, kur gjykon për diçka, e vendos në ligj e bën ato në mënyrë të përkryera. Ai që bëhet ekspert në ndryshimin e foljes, apo përkthejna jo si poezi, po kështu. Ai do t'i mbledh apo grumbulloj wa ba'du, çdo gjë që vjen pas. Shkune jo në e që pjesë. Çdo gjë që vjen... Halon arabisht ja? Mësojnë arabishtën tani, mune me ba një klas ose një grup, mi shrihu livrat për shambull arabisht, halatët e lësull, triparimet, el kawajdu, larba, këta të regullat e kështu më ratë. Do të me pas mendim pozitiv që kjo komu arrit. Musliman e shumë ju mungon sa të mendimi pozitiv. Do sa në shojnë të parëqme, nuk bëhet kjo, nuk bëhet. Në bëhet? Pesimisa. Çdo gjë që vjen pas, kjo është kuptimi, kushdo që bëhet ekspert në ndryshimin e foljes, apo foljeve, ai do t'i mbledh, apo do t'i grumbulloj,
فصحى مصاد فصحى أشت جوا باستر فصحى ونيري أشت فصيح أشت هاي شيء فول عربي اسمه باستر فصيح Thank you.
një parimi transition gjuhës arabe. Ai parim arabisht quhet iltimas al-khifa. Çfarë do thotë iltimas al-khifa? Me kërku lehtësimin gjatë folurit. Ton arab gjithmonë e kanë synu këto. Që sa ma lehtë ose me kërku ato lehtësimet gjatë folurit. Do thotë mos më stërgjat, mos më stërndarku, mirë po mi marr vetëm ato format që janë më lehtë për më shqiptuar për më fort. Tom sa më shumë që një fjalë përmban prej shkronjave, aq më pak përdoren gjuhën arabe. Sa më shumë që përmban shkronja një fjalë, aq më pak përdoren gjuhën arabe. Sot cila do fjalë që është më e lehtë përdoret më shumë në gjuhën arabe, është ajo që ka fjalë më ajo shkronja më pak. Dërsa ajo që ka fjala që është e rënë në gjuhën arabe, po që ka qëllimi është fjala rënë është ajo që ka shkronja më shumë, ajo përdoret më pak në gjuhën arabe. Kurse cila do fjalë që ka shkronja më pak, ajo përdoret më shumë në gjuhën arabe. Edhe na kena me pa këto, kjo është parim. Po kuptohet, kuptohet. Fjalë që ka të nëshme. Po nëse ti e kujton vazhdimisht të parim, atëherë kome ta lecu ti mi kuptu edhe shumë çështje të shkencës së sapit në shkollë. Po çu shuhet kjo? Quhet iltimasul khifa. Shkruan iltimasul khifa. Iltimasul khifa. Këto khifa mundi me ditë si fjalë. Qysh mundi me ditë? Kush ka mësu arabisht më herët? Khifa, që do thotë? Kujtonu pak. Khifa. Ja, ja. Khafif, që do më thonë? Keni arru. Khafif është i lehtë. Fëkil është i rënë. E khifë do thot letësi. Iltimas është me kërku letësi. Me kërku letësime. Pra iltimas është me kërku diçka. Të kërkuarit. Të kërkuarit e lehtësimit. Qa do thot letësimit? Gjatë të folit. Kërkuarit e lehtësimit. Khife është lehtësim. Lehtësim. Të kërkuarit e lehtësimit gjatë folurit. Iltimasul khife. Këtë fjallë mundi me hasë shpesh edhe në libra, inshallah, kur të keni me lexu librat. Dietarë të përdorin shpesh. Pse u përdor kjo fjalë ose pse Superman kjo shkruajnë kështu më radh? Po se këtu ka iltimas al-khifa. Do thotë kërkohet lehtësimi. Po kjo është parimi i gjuhës arabe. Që me përdor ato fjalë që janë më të lehta unë përdor. Po ka më pak shkronja. Sa më pak shkronja që ka fjala, aq më shumë përdoret në arabisht. Do të thotë më lehtë mu shqiptu. Sa më shumë shkronja, fjala është më e rënë dhe më pak përdoret në arabisht. Pra në këtë nivelin e parë sërfin, inshallah, kena vimësu parimit e përgjithshme të gjuhës arabe. Edhe kjo është një rëndësishme. Mirë po nga njëherë, ka preashtime. Si çdo parim, si çdo rregull, ka edhe preashtime. Nëse arabt kanë vepru kundër parimeve tyre, kundër rregullave të gjuhës tyre, atëherë kjo ka ndodhur për shkak një dobije që të konsideruar, apo që do të merret në konsiderat, apo për shkak të rrethanave. Apo për shkak të rrethanave. Edhe kjo është si një lloj parimi, të shkruajmë inshallah. Në nivelin e parë të sërfit, dënësit, do t'i mësojnë
sahabët kanë vepruar kundër parimeve, rregullave të tyre. Atëherë kjo ka ndodhur për shkak të një dobije të konsideruar apo për shkak të rrethanave. A shuhet ato nalçken? Nëse rabët kanë vepruar kundër parimeve të veta, po gjuhës vetë, atëherë këto kanë bërë për shkak një dobije që është dashmë marrë konsideratë dhe me bëhet atë përjashtim për rregullës. Dhe kjo vjen te iltimasu al-khifa, me kërku lehtësimin gjatë fundit. Apo për shkak se rrethonat i kanë detyru me vepru kështu. Mi po që dina në kur ka një regull preashtima jo, këtu këtë i këthejmë gjotarë i gjuhës arabë. Ata kur kanë thonë që kjo është regull preashtohet, ose piksoj regull preashtohet kjo, atër edhe në e pranu. Manal të e shkrut ato.